Kandidati për bal jush i partiz i koalicionit Zotin, po, ju ka bërë një kritik për betonizimin e plajit, e vijës e plajit. Dhe e konsideron jo eficiente këtë investim. E ka këtë ja, kërë të shtë. Jo, bëjt fjallë për... Jo, është bashkia ka. Bëjt fjallë për... Për zonën e rërës, po, sepse është ngushtuar, dhe njerëzi bile mund të shfaqet tani në sezonin e... Nuk do të ketë hapsir plazhi për në dispozicion të plazhi. Sështë aspak e vërtet, kjo është një qytetore që është shumë e domosdoshme për zonën e plazhit. Si në çdo qytet që ka një qytetore për para hotelit apo për para biznesit që mund të bëhet një... Një shëtitje, e kemi shembullin shumë të mirë tek zona Shkëmbit Kavajës, që ka një vimësi dhe ka një fluks shumë të... Nuk mund të jetë në rërë më shëtitoria dhe të tjetër beton si mes të... Rëra shumë pak dhe... Zje dhe është bërë beton në bërë tjetër. Qdo kush zjetë qëteci ku dëshiron për shëtitoria, jep dhe një shërbim, jep një pistë vrapi, apo jep një kënd ku mund të lozin, ku mund të luajnë fëmijët. Nuk më vjen që di që Zoti Cara e kundërshton dhe këtë investim, sepse ka kundërshtuar çdo investim tjetër që ka në platformë Bashkia, por dhe qeveria Rama që nga projekti i marinës qytetit, shky investim që ju përmëndi, në 2009 kanë kundushtuar fort me këshillë bashkjak rrugën paralel me murën e portit, e cila sot është një nga portat hyrëse qytetit, pra Durrësi ka pasur vetëm një rrugë ku hyen qytet sot ka tre, në 2009 është votuar kundra në këshillë, pasi është votuar kundra në këshillë është marë, është lidur kontrata pas një kohë gati dy vjeçare, pasta e kam blokuar me Komisionin Prokurimit Publik, duke u ankimuar për firmën e cila do të bënte punimet, pasta e kanë ankimuar me Hekurudhën Shqiptare, duke pretenduar se aty ka disa asete, disa shina që nuk ekzistoni farë, duke bërt mundu këshu që rruga të kërkon të, qytetit të kërkon të atë investim në 2009 dhe të merte në 2013. Pra, me ardhin e qeverisë socialiste. Zhena Sako, me qënë se... Zoti Çipa e përmëndi kundërshtarin tuaj dhe u thatë që aji ka, po themi, ka kritikuar gjdo projekt të bërë në qytetin e Durrësit, nga qeveria apo nga bashkia. Të e të dhja, qëfar me ndoni për kundërshtarin tuaj i Glitara edhe për fushatën që e i përpër? Unë dialogun e kam me qytetarë të Durrësit. Një përshtypje për atës i kundërshtarë, që ma e vlerësoni. Dhe mendoj që balafaqimet nuk bëhen midis individve, pra i si individ dhe unë si individ, por bëhen në bazë të një programit dhe të një vizionin që ke për qytetin. Ne i përshkojmë drejtë fundit fushatës dhe unë nuk kam para asë një vizion dhe asë një program të Zotit Cara, po. Kështu që nuk është kam në koment për të thënë për të. Pra, nuk duhet të komentoj për të si individ, duhet flasë për atës si kandidat, dhe nuk ka lënë në një këshu... Në një mbres të veçantë, e kuptova.